Letra që po thër jetin parandjenja e frikshme vajzës, gjendet testamenti pa zakont në rënojat e tërmetit. Aje Gulçin, unë zore pa jetë nga rënojat e tërmetit fuqishëm të gjashtë shkurtit në Hataj të Turqisë. Bashk me të, ekipet e kërkim shpëtimit gjetën edhe një letër ku ajo shkruante se jalinte gjithçka kishte nënës së saj, një parandjenje frikshme e vajzës. Në rast se do të ndodhë diçka, gjithçka kam në çantë është e nënësime. Unë dua që ajo t'i përdor ato për haxh dhe umre, shkruaj në letër. Dëshira e të rest nuk u plotësua pasi edhe nëna e saj ndrojet nga tërmeti. I gjithë floriri që gjendej në çantën e saj, i është dhënë më pas vëllajt të saj cili për fatë mirë është nxjerrë gjallë nga rënojat.